e kem patur, dy sulme me këmsori, njëri ka qenë me paramilitar, e njëri ka qenë me forca këmsori e ushtarake. Me datën 11 dhe me datën 17 maj. Kanë ndodhë dy. Tentuan, testuan ata a mund të... Kanë hyrë, brenda. Jënë bërë përleshja. Në Tropoj ka zgjatur 3 ditë, 11-13 përleshja. Në datën 17 ka qenë mëra ditës. Janë azjesur, dhe më thonë, janë zhdukur gjithë. Por kanë hyrë. Tentativa ishte sepse ata dinin që rruga furnizimit koshares ishte aty. Dhe donin gjenë një mundësi të krijojnë një gjep që të kapnin rrugën, që të blokonin, furnizimin e koshares. Ishin tentativa aventureska, ato që për mua thjesht, në kanë shqetsuar, por nuk kanë kushtuar. Sepse unë për fat nuk pata asnjë të vrarë. Po me datë 11, për shembull, hytën ata, me 12 unë organizova sulmin, i lasht flejnë atë natë aty. Me 12 organizova sulmin, po nga ora 5 gjusëm, deri në ora 9 gjusëm, i thonë 4 orë, kam hapur zjarë me gjitha mjetet e artilerisë, në gjitha psirat ku ishin ata, është sa filloj dhejo të marrë flakë. Dhejo filloj të marrë flakë. Kërsa tyru vete u vinde ullurima që Allah, Allah. Po, kjo është një problem tjetër që mund të flitet shumë për këtë. Kjo është gjatë i tre ditë, në aty u mbajtëm gjithë armatimin, gjithë edhe pajisit, edhe uniformat, edhe gjupat, edhe qantat e shpinës, edhe bukën, edhe fisheket, edhe zolat, ato raketat që kishin me vete ata, një 72 bile e di që i ka ngarku një djalë që ka ndru jetë tani, si rëdhoj atyre veprimeve, vlaj këti Nasim Haradinaj, një agron Haradinaj, para ca ditësh. Po, ishën në parosur, dhe i kam ledhur vetë me duar 72 copa, se ishte pranë meja i që të vepronte, dhe i ka ngarkuar në makinë për të qunë në front me njerë, se duheshin atë në front 72 zolla, se raketa një përdorim që dhejnë 500 metrë, ishin kundër tanket më regullushma. Dhe po kështu që edhe varianti tjetër, po kjo është historie gjatë, nuk duat për të shpjeguar me detaje këto, ama jam i lumtur për ato veprime që ka kryer ushtria shqiptare, që unë kam qenë prezent në të dyja rastet, se unë ka pas thonë një fjale moti, se të thashën në një bise që bomë më përpara, që më thonë një mëzdil në zyra, të rishë në zyrë. Por i patën thonë një nusje i herë, pëse se manë shamin drejt, e kënojnë këngë në gratë anë nga ne, a pëse nuk e manë shamin drejt, a se nuk i kam rachet krejt. I mungon të diçka dhe ajo të një mbulon të atë defektin e vetë me shamin.